E cpirat që kanë shpërndo, do më thonë, kanë depërtu të na. Pjesa, do më thonë, e serbëve janë konë në Prekaz, e kanë olat shpejtësin, do më thonë, të gishti mamit, kanë që ka depërtu të në. Pjesa Po, më të një jena konë familje. të familja e grus Tagjës. O konë Mikushnicë, Mikushnica është afër Prekazit. Edhe, do më thonë, në qatë momentin ku shkum si me munimat sigurt, po të familja grus Tagjës, ato, do më thonë, vlovi sonë o konë pjesëtari UÇK-s. Edhe krejt pjesëtarët e UÇK-s janë stregu të shtëpia e vllavt grus Tagjës. Edhe pjesa, do më thonë, e serbëve janë konë në Prekaz. Momentin që e kanë kuptu që ka refugjat në Mikushnicë, ata kanë fillu me gjujt, me granata. Edhe granata fillimisht ka ronë në një pemë, e cpira që kanë shpërndo, do më thonë, kanë depërtu të na. Në bazë të filmit, Po. Fillimisht, do më thonë, në pemë, spira që u shpërndo mami më ka pas në dorë, edhe gishtën ja kanë këput mamit, në atë u këput, tani ka depërtu të ane. Edhe në bazë, si pas gjitha asaj përshkrimit që e bën një mburojë e nanës, ta ka mbrojt edhe më shumë lëndimin, apo jo, do të thotë ka mujt me qenë lëndim më i madh. Po, se e kanë olat shpejtësin, do më thonë, të gishti mamit, kanë që ka depërtu të ane. Rasti shumë i dhimbshëm, po kur të mendoj që kështu këtë idenë e nanës në krejt luftat, në krejt gjanat ndodh që nana mas pare mendon fëmijën për me mbrojt se çka ndodh tani me nanën. Se vetën. A ke pa është ashtë ndjesia Jo, që është. e të qenurit nanë, nuk e di nëse je bërë nënë apo jo, Jo. apo je në atë rrugë e sipër. Jemi në rrugë e Je në rrugë edhe kemi pa tani vetë se si qysh është Edison me përjetu këtë ndjesinë e të qenurit nanë. Dhe ja sot Edisona e rrëfen në histori që pak e muan men, më shumë se sa çka ka treguar nana apo jo. Ti ke qenë vetëm një vjet e? Një vjet e gjysë, apo 14 muajshe. Po, kemi edhe fotot të cilat i shohim që një bebe bukur e mirë. A ke qajtë shumë si fëmija të ka tregu nana? Jo, në fakt, dhe më thonë, në atë periudhën kur jam bë pak me 2-3 vjetë, më me ka thonë je kom ma tip hiperaktiv, kum pas qef gjithë mi pos prind ofër, ju me shku veç vetë në ushtrime që kum pas terapi, dhe më thonë ushtrimet fizikale. U dash gjithë, o me momin e me bobin, o me kërkan nuk shkejsh. Po normal, fëmija që ta edhe e don edhe ka njerë janë kështu më të varën nga njëri prej prindve. Me cilin prind për shembull je ndi më mirë me nejt më afër? Me dy. A me tash që me momin jam e lidhe ma shumë, po bobin na i ka plotësu dëshirat më shumë se momi. Qashtu janë gjithë. Baballar janë ma pak strikt edhe duke na ke pa ma funny me fëmijë, ma, sepse nuk janë boje këto, boje këto, boje këto, e nanat janë ndryshe. Qashtu është. Se dojnë me vendosë rregulla dhe me i pa fëmijët. Fëmijët e vet. Po nana qysh është me shëndet, Edisona? Mirë është me shëndet, normal pjesën e gishtit që është e këputne, po mirë është.